angazhimin në qytetar në këto protesta zotë. Kush e thotë që s'kemi arritur të ashtu? Duke parë masivitetin e protestave. Po edhe 10 veta qytetar janë protestuar. Kush e thotë? Kush e thotë? Kush e thotë? Po po trusnia e madhe me vendet e punës. Po frika që ik nga puna dhe unë të heq. Qesha i zotëria, se i ka punët në regull. Haron a i që këtu njerëzit janë duke vujtë për bukë. A i qesha është në regull, a i është deputet, e ka rogën e sigurt. Trusnia, trusnia. Arsimtarët që nuk guxojnë nxjerrin kokën. Inxhinierët që nuk guxojnë nxjerrin kokën. E dini ku kanë mbritur ato? Që ti them një histori, po lërë me rrogën e arsimtarëve tani. Rroga mesatare është 900. E dini ku kanë mbritur? E dini sa ishte? E dini sa ishte qeverisë? Nuk vin dot në protest, punon firmë private. Inxhinier elektrik, nuk vi dot protest, se më ka thënë pronari që po të pamë herë tjetër në protest do të heqim sepse i bën presion ministria. Deri këtu ka ndërtuar presion apo. Por çu duhet protestuar nga njerëzit deri në darkë. Kjo është fatalitet. Po fatalitet është, po kur del zëvon shkruaj ministri dhe thotë që u futën kartelet me radhat. Si, siç që nga fatalitet. Ajo është hedhje. Ka pasur bomba dhe ne kemi zgjuar bomba zotrit. Sigurisht është fatalitet. Fakti është që jo fatalitet e Bashkuara Amerikës, ja ku që njerëzit të ndershëm do vinë në disa vetës, nuk kanë bërë mirë që jetojnë në Shqipëri apo jo? Nuk është tmerr, është fatalitet. Është fatalitet ju. Ky është fatalitet. Po opozita, pra thon këtë fatalitet e opozitës është që ka. Jo, nuk e provon opozita, po lo regjimi këtë, se nuk pushon opozita njerëz nga puna. Sepse ka pasur në qeveri demokrate dhe socialiste nuk ka ndodhur në herë këtë. Kur nuk ka ndodhur në 30 vite. Vetëm me këtë që keni sot në krye. Ky i provokon gjitha këto gjëra. Si do bëhet? Jo, keni një. Po ne kemi do bëjmë detyrën tonë. Unë nuk jam në gjendje të parashikoj si do bëhet. Jo, ka një skenar protesta që do të bëni tetë. Ne ndoshta ka, nuk jam unë që e diskutoj skenar, dhe realisht nuk jam në dieni çfarë skenari mund të ketë. Di që do të ketë debat, ose të minimalisht është kërkuar mocion me debat me kryeministrin, që më shumë gjasa do ketë një gjë shumë të rëndësishme, se sa të dalit dhe të flasi për lumin që prodhoi një televizion i majt, po ka që lumë, italian, dhe pa tjetër që do ketë protestë. Dhe nuk ka, nuk shpikim rrotën. Jo, nuk dua skenarët, një përgjigje për mirë zotë Meta është nëse kryeministri Rama. Po pra përgjigje. A vjen kryeministri në debat? Do të dalin në mocion me debat opozitës. A vjen kryeministri në debat? Kam pyetur për parlamentin. Ky është diskutim më vetë fakti që kryeministri është përfill opozitën edhe parlamentin. Prej kohësh. Parlamenti është nuk është vendi. Asaj as ministra. Ka zgjidhur gjithmonë Eliza Spiropani për të përgjigjur opozitës në parlament. Po çfarë ka mbaroi? Nuk ka për të ardhur asaj radhë, ti je i sigurt. Kësaj radhe ka frikë realisht. Herë tjera mund ta ketë neglizhuar, po këtë javë nuk kësaj radhe nuk vjen. Me këtë përballet. Me Arben Ahmetan që i thotë ke pritur kartelin atje? Mund të thuash. Parlamenti Erla nuk është vendi ku mund të marrësh thashë themet dhe ti përzihesh me balë. Po si që anë thashë themet dhe ti tjeresh dhe ti tjeresh. Po thashë themin e tha njëri u luaj, ma. A i njëri që para dy vjetës ti i drejton që i thonë e shef, më kërës thashë themet. Si mund të qush thashë themet të gjemë, se kërës turbi ma. Përsa i përket skenarve të opozitës për protestën e nesme, janë dy skenare, faktikisht, me që adim. Skenari i parë ja ta them. Skenari i parë është në rastin se do të mblidhen 20 deri në 40 veta. Dhe skenari i dytë në rastin se do të mblidhen 40 deri në 60 veta. Po mos e mbushim me policiu, meqense mos e mbushim me policë ashtu. Në qoftë se skenari. Hiqeni lërin se për 40 veta nuk pyesni, keni 40 deputetë, keni dhe më shumë. Pra që nuk do të mblidhen më shumë se 60 veta. Është ironi. Po ky trimi i madh, sikur profesioni trim këtu. Trimi i madh, nuk vjen në debat, nuk vjen në debat. Ky ai trimi i madh zgjedh që të bëj video me selfie atje, të filmoj veten duke i thënë lumi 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 dhe të thotë shan Shqipërinë. Në fakt ata e kanë me të. E kanë me kriminal, me krimin që ai ka ngritur atje. Ai nuk, ai del përballë kamerës. Po dali përballë opozitës në parlament, nuk të delej. Reformave krah për krah me partnerët tan strategjik. Po lëre më partnerë strategjik se ja keni nxjerr faqen e Shqipërisë me partnerët strategjik për korrupsion. Do të shikoni partnerët strategjik në Prit, prit, prit në një artikull tjetër të rëndësishëm. Pritet se do të shikoni dhe gjeni busullën. Do shikoni sepse jeni shumë larg. Po duhet GPS.